Le të bëjmë një përsëritje të probabilitetit me kusht. Në probabilitetin me kusht, probabiliteti i ngjarjeve pasuese varet nga ngjarjet e ndodhura më parë. Për dy ngjarje A dhe B, probabiliteti që të ndodhë ngjarja A kur dihet që ngjarja B ka ndodhur, shkruhet si probabiliteti i A me kusht B ose me shënimin probabilitet P. Hapim dy klapa dhe brenda klapave vendos A, vjen në pierut B, pra probabiliteti që të ndodh A me kusht që B-ja ka ndodhur më përpara është i barabartë me raportin probabiliteti i A dhe B sipër probabilitetin e ngjarjes B, ku probabiliteti A dhe B së është gjë tjetër si probabiliteti i A pre B. Pra, ndryshe, ky raport më shënohet si probabiliteti i A pre B sipër probabiliteti i B. Në mënyrë të ngjashme, si e kemi ndërtuar raportin tek e para, mund të shpreh edhe probabilitetin e B me kusht A. Pra, probabiliteti që të ndodhë ngjarja B me kusht që ngjarja A ka ndodhur është i barabartë me raportin e probabilitetit të prerjes. Pra, probabiliteti i ngjarjes A dhe B, pra ngjarja A dhe B është ngjarja që ndodh njëkohësisht kur ndodh edhe A-ja edhe B-ja. Pra, raporti i probabilitetit të kësaj ngjarje sipër probabilitetin e A. Ose, ndryshe, shënojmë probabiliteti A prej B sipër probabilitetin e A. Nëse A dhe B janë dy ngjarje të pavarura, kemi thënë se dy ngjarje të pavarura, probabiliteti i prodhimit të tyre, pra probabiliteti A her B, është të barabartë me prodhimin e probabiliteteve përkatëse. Pra, marr njërin nga barazimet lartë, ka marrë të dytin. Dhe them, probabiliteti i B me kusht A është i barabartë me probabiliteti A dhe B. Pra, shënohet A dhe B, A prej B ose A her B është e njëjta gjë. Pra, probabiliteti A her B sipër probabilitetin e ngjarjes A. Këtu, kalimin që kam bërë nga probabiliteti A her B në probabiliteti A her probabiliteti B, kam shfrytzuar faktin se dy ngjarjet A dhe B janë të pavarura. Atëherë, është i barabartë me prodhimin e këtyre dy probabiliteteve sipër probabilitetin e As. Thjeshtohet lart e poshtë probabiliteti As edhe barazimi është i barabartë me probabilitetin e B. Shiko, ku isha? Shiko, ku erdhëm? Pra, nëse A dhe B janë dy ngjarje të pavarura, probabiliteti i B me kusht A është i barabartë me probabilitetin e B-s. Çfarë do të thotë kjo për ne? A dhe B janë të pavarura. Në ndodhjen e B-s nuk më ndikon mua ngjarja A nëse ka ndodhur më përpara. Le të trajtojmë një shembull. Më jepen dy ngjarje A dhe B. Probabiliteti që të më ndodhë njëkohësisht edhe ngjarja, pra situata me paraqitet me një diagram Venit. Mund ta paraqes edhe me një diagram PEM, varet nga situata problemore që më shfaqet. Në rastin konkret, si që shohim nga figura, probabiliteti që të më ndodhë edhe A-ja edhe B-ja është kjo zona këtu e përbashkët. Pra, probabiliteti i A prej B, si që lexojmë nga pamja, është 0 prej 5. Nëse do të them, probabiliteti i A, pra bashkësia A, është kjo këtu. Probabiliteti i A do të jetë 0 prej 1 plus 0 prej 5. Nëse do të them, probabiliteti i komplet ngjarjes B, është komplet kjo bashkësia këtu, pra 0 prej 5 plus
0 presje 2, ndërsa 0 presje 2 shi për jashtë është probabiliteti i ngjarjes së kundër të A bashku B. Pra, 0 presje 2 është një ngjarje e cila më ndodh kur nuk ndodh as A-ja dhe as B-ja. Le të kthehemi tek probabiliteti me kusht. Atëherë, me të dhënat e ushtrimit, unë dua të njësoj probabilitetin e A me kusht B dhe probabilitetin e B me kusht A. Duke shfrytzuar barazimet lart, them probabiliteti A me kusht B është i barabart me probabiliteti A prej B sipër probabilitetin e B-s. Probabiliteti i A prej B është 0 presje 5. Probabiliteti i B-s është 0 presje 5 plus 0 presje 2. Hidhemi në barazimin tjetër, do të kemi 0 presje 5 sipër 0 presje 7. Pra, probabiliteti i A me kusht B është 5 të 7-tat. Le të njësojmë sa më del probabiliteti i B me kusht A. Do të kemi probabiliteti i B me kusht A është i barabartë me raportin e probabilitetit të prerjes së dy ngjarjeve A dhe B sipër probabilitetin e A-s. Probabiliteti i prerjes është 0 presje 5, probabiliteti i ngjarjes A është 0 presje 1 plus 0 presje 5. Dhe më del 0 presje 5 të për 0 presje 6 i barabartë me 5 të 6-ta. Më ka dalë probabiliteti i ngjarjes B me kusht A.